4 milion e gjys kënë shpenzimet e vetë vendosjes, 15.000 euro nata në klub, në klube nate me raki dhe alkohol, kush partia që ka ardhur pushtet me xhampera me krabza të varfër, me bicikla, me autobusa si kem kushtet. 4 milion e gjys për marketinge edhe për fushata. 1 miliard e 300.000 janë shpenzun 3 mujorin e 2025 për 50 euro, për 100 euro për konsum politik, për karburante, darka dhe hoteleri, udhëtime, sepse projekte tjera s'ka. Gjema një rrugë që është përfundu, asë një. Gjema një projekt në ndërkombëtar ose shtetëror që është dëba. Nenin 3 me bashkimin e Shqipërisë e ka arru, veç ma jep pak se e di që shikueshmëria në Debat Plus nuk mungën, gjej rastin që votuzve të vetë vendosjes ta ja uroj themelimin e Asociacionit Komunave të Kosovës. Kur u bo, vërlo? Realisht, kur u bo, është dëbo para 4 dite, sepse para 4 dite tashme sërbët që jetojnë Kosovë do ta kenë letë njoftimin, do ta kenë certifikatën e lindjes, do ta kenë ekstratin e vdekjes, do ta kenë librezën shëndetësore, do ta kenë librezën shkollore, të gjitha do t'ju shkruan Republika e Kosovës, Republika e Serbisë, poshtë është Kosova. Ndoshta do të ndryshon me zotrin Kurti, sepse ata do ta pranon. Vetëm ti konsumoj pak politik, jetu fol diçka që s'ekziston. Do të publikohen. Mirë. Ne i kemi pa, disa dhe disa shembuj, po, a ka fillu asociacioni të bëhet? Po. A ka në nevojshme jo, sepse çka do t'i thojmë? Çka do t'i thojmë asaj nane, kur shkoj ke zotri Kurti e viziton te me 5 djem të vrarë, nona Ferdiane, Ferdinia. Po, kur ti shkon e viziton dhe i premton të që pa u kthy eshnat e djemve tu, nuk bisedoj me Serbi, nuk bëj asociacion dhe pa u kthy të pagjeturit ton, unë nuk e bëj Serbin këtu dhe do t'i luftoj këtu. Çka bëri? Çka do t'i themi atyre 2 të vrarë në protesta me vetëvendosjen që kamera ju negociata vetëvendosje. Çka do t'i themi ne qytetarit që ka marrur pjesë dhe ka gju institucionet me pjesën e Molotovit, kur ne tashmë kemi përballë një bosnizim në Republikën e Kosovës. Jo negociata vetëvendosje, pa i kthy eshtrat e pagjetura s'ka bisedime. Zajednica nuk ka lënë. Jo Republika Srpska në Kosovë, jo dialog me Serbin pa kushte, reciprocitet me Serbin, jo pazare me teritorin, Kosova nuk ndahet. Ta kryeministë shkoj asociacioni. A nda Kosova? Dëgjëm. A nda Kosova? Dëgjëm. Momentin kuron, punoj në universitet me një kolegë sërb, dhe i shkruan letë njoftimi Republika Serbisë dhe pranohet nga institucionet shtetërore të kufë për haj bosnizimi. Vetëm e kima të butë se e ka bu Albini. E den kë, mas një vjeti vesh kur ti shkatërën. Kjo është konsum. A dalim të vjusa? Ne po negociojmë. A ndalim të vjusa? Kush është fajtori? A ndalim të vjusa? Po, kush është fajtori? Vjosa Osmani është fajtor? Jo, Vjosa Osmani është fajtor që ka mbajt në pushtet një njeri që ja ka dhuru 240.000 vota atëherë dhe që ja ka dhuru datën e 28 dhëtorit. Kjo do të ishte pafalshme. Pa do të